can fly. Ish banorja Big Brother, VIP e thot troç, Bora dhe Donadi janë ndarë bashkuar për famë, edhe lidhja me Beatrixin ishte përdorim, meritonin e shoh finalist. Një temë që shpesh diskutohet e të bën zhurmë në rrjet janë ndarja dhe bashkimet e shifteve të showbizit, shpesh herë për famë e klikime, të cilët gjithmonë kryesojnë titujt roz. E tema së fundmi e përfolur ishte rreth Big Brother VIP nga Dea Viri. Dea u shpreh se për sa i përket kësaj teme, ajo është e bindur se një nga shifte që ndahen e bashkohen për famë është ndërmjet Borna Zemanit dhe Donald Veshajt. Edhe pse tani më jemi parë që dyshja janë më të lumtur se kur bashkë, Dea ka hedhur bombën duke thënë: "Një çift për shembull që mua nuk më ndryshon dot njëri mendjen, por që mendoj që janë ndarë bashkuar, ndarë bashkuar pra për famë është Donaldi me Bora Zemanin. Atë ndarjen aty e kanë pasur thjeshta për lajm, edhe ndarjen edhe bashkimin prap pa të puthjen, edhe ndarjen prap. Mendoj që ndarja para Big Brother VIP është bërë për famë. Ai bashkimi aty ka qenë i bukur normalisht, dhe ndarja prap dhe lidhja me Trixin ka qenë e sajuar dhe për famë." U shpreh Dea, e cila u kundështua nga shumë veta në panel. E deklarata bomb ka dhënë edhe ish banorja tjetër e Big Brother VIP, Monika Lubonja, që së fundmi komentoi lojën e Big Brotherit këtë sezon, teksa e pyetur se mes Julit dhe Meritonit kush meriton të jetë finalisti i dytë në këtë reality show. Aktoria tha se dy djemt janë të fortë, por këtë telefonim e fiton Juli. Të dy për mua janë detar, por them do të shkoj Juli. Për Meritonin ka bërë lojë shumë të fuqishme. Meritonin e shoh finalist dhe i takon, tha ajo, teksa nga ana tjetër, përsa i përket fituesit të Big Brother VIP, Monika tregoi se ka ndryshuar mendim për çmimin e madh, teksa tha se do të luhet mes Romeos dhe Julit, ku deklaroi: "Deri dje isha gati 100% mendoja Julin, tani mendoj edhe Romeon, sepse në të gjithë presionet që i kanë bërë, sidomos sa i përket Heidit, ai i ka përballuar. Ka qenë i vetë një djanë që nuk ka ofenduar gratë dhe i ka respektuar," u shpreh aktorja për fituesin.